Vitet 1989-1990 shënuan kulmin e përpjekjeve të pandalshme serbe për të shkatruar arsimin e lartë në Kosovë, pikërisht 27 vjet më parë, më 28 qershor 1991, derisa serbet shënonin festën që ata e quajnë Vidovdan, regjimi Miloševićit vendosi masat e dhunshme në Universitetin e Prishtinës. Bujar Dugolli, njëri nga organizatorët e protestave të mëvonshme, tregon për qëllimin e tyre dhe rëndësinë që kishte UP-ja dhe elita intelektuale në atë kohë. Prej ngjarjeve të pranverës studentore 1981, Beogradi e kishte parë Universitetin e Prishtinës si një pengesë shumë të madhe të realizimit aspiratave serbe për Kosovë. Ky shënon atë fillimin e përpjekje për shkatërimin e sistemit arsimor në gjuhën shqipe. Tutja i foli edhe për ndikimin që kishte pasur kjo tek popullata civile. Politika e Miloševićit ka qenë e tillë që të nxisë konfliktin e mbrëmshëm në Kosovë, duke i frymzuar apo duke i nxitur serbët vendorë që të ngritëshin në kundërshtim të shqiptarëve. Dugolli tregon edhe ndikimin e masave të dhunshme tek shqiptarët. Ato masat dhunshme që janë aplikuar atëherë, pa dyshim që kanë sjellë në unifikim të faktorit shqiptar, ai represion prodhoi rezistencën e shqiptarëve të Kosovës, kryesisht rinis, po jo vetëm rinis, edhe intelektualëve të ndryshëm, dhe kjo rezistencë u bë frymëzim përpjekjeve për liri dhe pavarësi të Kosovës. Këtë realitet u bën protesta, u bën demonstrata për të kundërshtuar. Ai ka edhe një mesazh. Tim duhet të jenë mesazh të gjithë të gjeneratat, posaçërisht të gjeneratat e reja që sot kanë mundësi dhe kushte të jashtëzakonshme për të avancuar, për të hulumtuar në horizontet e dijes, për të zhvilluar, të edhe mesazh edhe për leadershipin politik institucional të Kosovës që të punoj më shumë. Në qershor të vitit 1991, pushteti serb, pasi dëboj në mënyrë masive të gjithë studentet dhe profesorët shqiptar nga objektet universitare, ndërmori masa të dhunshme në të gjitha institucionet arsimore dhe shkencore në Kosovë.